Do më thënë, dokumenti është që të vinit e Albania të mini një, do më thënë, një deklarat tuajën për të futur. Po deklaratën kërë e mënyrë verbale nuk ka nevojtë më është dokument. Shteti në këmë duhet tjetë, sepse për atë punë e paguajmë, la. Duhet tjetë në këmë, po jo vetëm kur ka gjashu, duhet tjetë gjithmonë në këmë. Edhe këtu e blokuar, komplet. Jemi të ambasada amerikane. Fusin brënda, këta po, normalet fusin ata da, se janë, e kanë në fix fare, se në veri janë bërë. Këtu jemi të ambasada amerikane, në vazhdojnë në supportoni me live. Aq kanë, aq dinë. Dhe më thënë, dokumentin që se mërët vesh, dokumentin është një dokument që merret të e Albania me vullnetin të në të lirë, i cili ka vlerë edhe kur vjen ana verbale. Edhe këtu komplet e blokuar, jemi në hyrin, këtu pas ka shumë la. Të ambasada amerikane për balë, e stadiumi, çdo gjë e qet. Puna mbar. Te ambasada amerikane, rruga komplet e hapur për summitin. Edhe delegacionet vazhdojnë. Vazhdojnë, na supportoni, jemi live. E da rrugë Elbasanit, e kemi parë në njerë kaqë bosh asë njerë. Rion Albi, drejtus e emisionit. Nuk s'kam fillu, a kam tur vla dal live shu. Vetëm TikTok dal. Më bëni, me gjithë në TikTok kam vajtu 10k subscriber. Jam duke, këtu shumica u pëlqen të shikojnë live në Shqipëria, të shikojnë raportimin dhe jo të shikojnë fiturën time. Ja dhe kjam, ja. Ja dhe më keni live. Do të gjesh një birutskë të futesh aty, do t'i ha, se mëra vesh. Nuk e kuptuam. Dhe qëndoja për disa momente në transmitim live. Dhe gjë është blokuar, mos shikoni as majtas, as bjotas. Në blokuara. Respekte për Shqipërinë. Tani jemi këtu të liceu. Si që shikojnë, e digjoni edhe në tingujt. Yes.